që falë zotit ti të kujtu mas nga më dvjetëve me bërë. Unë i shkupit jam, unë i shkupit jam. Ata një bërë shkupit jam një bërë. E shkupit e fim qarë në bërë. Këto do të shumë punë. Ta është kanë kushte shumë të mira, rrënë, më shëra. E vërtetë. Kohën teme s'kemi patë as palestra, s'kemi patë kushte. E vërtetë, e vërtetë. Kemi bërë shërbitet në për restoranta. Në për restoranta, s'kemi patë palestra. Në të shemë, krushemë, nohërë. S'kemi kretë kanë qenë restoranta, ku bënë darsme. Sot i kanë kushtet, kanë kalu edhe Evropë, janë. Edhe nuk punojnë. Edhe nuk punojnë. Nuk është puna talent. Këta mashtrojmë një 20 vite me talent. Jo, kreti me talent. Zotin e ka formë komplet. Vetëm nuk e fokusojmë aty gjënë. Jo, pa punu, pa shërvitje. Ti ka ti e që e talent. E vërtetës. E shë, mu më vjenë shumë mirë që po më të regonë 20 vjetë si e ndalë. Ki po ideja, ki punu, shko atje, shko në Kosovë, shko në Shqipëni. Bravo, kjo është... Edhe është më e vështirë nga Shkupi. Ju e dini vetë. Po, e di, normal, adje. Ka tira kushtë dhe ande. Më vjenë shumë mirë, adje nuk je dërzua. Edhe une jam një prea tinave. Para mëna, gjithë kjo sukses i madhe, arjan, sportisti krenohet kër vjen në vellindjen e vetë, në mesin e popëllë i vetë. E vërtet. Une gjithë ka fitore, gjithë ta titulli, kampion olimpik, kampion evropian, botërore, kampion balkanik, mezetare, kampion olimpik, se është simboli i kredë. E vërtet. Ti para mënojnë, Shkupë, dali 20 veta me më pritë. 20 veta. Gjysa e aty pritje me ka qenë familia ime. A jë më rëvëtu. Me thonë, jo, besë, s'po du më largue, s'du më me tu, kur gjo s'më dhanë, edhe kur gjo s'më ka dhanë. Kur gjo, Jugoslavia dhe kishtetë, asë një s'kam, diçka me thonë, me dhonë, e kam dhurat pre shtetit tëmë. Do e flasëm të pjesën, talem tu, jo talem, du të talet e pjesën dytë. Jo, du të thamë të vullneti jatë dhe të vullneti jamë. Nuk jëmë dërzu. Kampion s'më ka dhanë 20 veta. Po mujtë mu e nërvëzu me shku s'kur që shka shku miliona shqiptarë me kanë bo palata, kanë bo kretë, kanë kumjet këto. Kanë ndru edhe përfajsuse. Kretë, po, edhe kumë që ndru këto. E vërtetës. Edhe vite në arshëm ashtu, edhe 20 vite. 20 vite. Dere në 91 kur ma u shkatru Jugoslavia. Edhe s'kishtë që më bo.